Në Prag të 3 maj, ditës ndërkombëtare të lirisë së shtypit, gazetarët dolën në protest. Përpara deputetëve mbajtën pankarta me të gjitha incidentet e regjistruara vitin e fundit. Gazetari Sami Zyraj bëri bilancin e vitit që po lën pas, ndërsa gishtin e drejtoi ndaj politikës. Gazetarët janë sulmuar fizikisht, kur gazetarëve u është dërguar mesazhe personale në rrjetet e tyre sociale nga persona të zgjedhur, kushdo qofshin këto. Është i paimagjinueshme që në një vend demokratik një i zgjedhur, qoftë ai kryetari i Bashkisë Tiranës, qoftë kryeministri apo qoftë kushdo tjetër, të shkruajë një mesazh personal për ta kërcënuar dhe intimiduar një gazetar. Janë identifikuar 30 sulme ndaj gazetarëve dhe mediave. Unë mendoj që është një ndërvitje më të rënda sepse ne kemi edhe një viktim punonjes të medias. Ndaj unë mendoj që dita e sotme duhet të jetë alarm për ne gazetarët, por për çdo politikan të zgjedhur i cili duhet të ul kokën. Gazetarja Ola Xama foli për vështirësitë në profesion dhe apeloi që gazetarët të lejohen të bëjnë pyetje. Shenjat e para janë të hiqen kasetat e gatshme, janë të bëhen konferenca për shtyp, janë të kthejnë përgjigje kërkesave për koment që i bëjnë gazetarët institucioneve publike dhe të ndalin sulmet, fushata dezinformuese deri edhe në sulmet të rënda. Protesta u mbajt përpara parlamentit, ndërsa shumë deputet shmangën përballjen me gazetarët, duke gjetur hyrje alternative. Keni një koment? Komenti është i tepër.